miq të Ora News, ju përshëndes dhe ju ftoj të ndiqni parashikimin e motit për sot dhe nesër në vendin tonë dhe kontinentin evropian. Kushtet e paqëndrueshme atmosferike kanë dominuar pjesën më të madhe të kontinentit evropian, konkretisht në Europën qendrore, gjithashtu dhe në Britaninë e Madhe është dominuar nga vranësira dhe rreshje dëbore, ndërkohë me mo të paqëndrueshëm, vranësira të lehta, si dhe mo të ftohtë janë dominuar vendet skandinave, duke lënë Europën lindore, si dhe rajonin e Ballkanit, kryesisht me mo të ftohtë dhe me vranësira të lehta. Tani do të njihemi me kushtet e motit për sa i përket vendit tonë për ditën e sotme. Sipas territori shqiptar është përfshirë nga masa ajrore me origjinë siberiane, të cilat kanë diktuar në vendin tonë kushte të paqëndrueshme atmosferike, situate e cila do të vijojë deri në orët e darkës ku kthjellimet përsërish me mo të ftohtë do të jenë prezente në territorin shqiptar. Për sa i përket temperaturave të ajrit do të pësojë një rritje me 2 deri në 3 gradë Celsius gjatë orëve të mëngjesit. Rritja e temperaturave do të vijojë dhe në orët e mesditës, duke luhatur në dy ekstremitetet ditore, -14 gradë Celsius mëngjesi dhe 9 gradë Celsius mesdita. Era do të fryejë lehtë në tokë dhe mesatare në det me një shpejtësi 28 km/h dhe kryesisht përgjatë drejtimit verior dhe veri lindor, dhe kjo do të bëjë që dallgëzimi në brigjet detare të jetë i ulët. Do të njihemi tani me kushtet meteorologjike për sa i përket vendit tonë dhe kontinentit evropian për ditën e nesërme. Do të vijojë sërish me mo të paqëndrueshëm temperatura të ulta, të cilat do të diktojnë sërish rreshje të dëndura dëbore kryesisht përgjatë Europës qendrore, duke përfshirë dhe Europën lindore. Gjithashtu me mo të paqëndrueshëm, vranësira të herpasershme, temperatura të ulta si dhe rreshje dëbore do të karakterizohet Britania e Madhe, duke e lënë kështu rajonin e Ballkanit në dominimin e motit të qëndrueshëm, por sërish me mo të ftohtë. Do të njihemi tani me kushtet e motit për sa i përket vendit tonë për ditën e nesërme. Sipas Metoal, territori shqiptar do të vijojë të mbetet në dominimin e motit të paqëndrueshëm. Vranësirat e lehta apo sërish mo të ftohtë do të jenë prezente kryesisht përgjatë zonave veriore dhe verilindore të territorit shqiptar. Gjatë orëve të darkës dhe pasdite do të ketë vranësira të shtuara, të cilat do të sillin rreshje me intensitet mesatar. Për sa i përket temperaturave të ajrit do të vijojnë të rriten, duke luhatur në dy ekstremitetet ditore, nga -11 gradë Celsius mëngjesi dhe 7 gradë Celsius mesdita. Era sërish do të fryejë lehtë në tokë dhe mesatare në det me një shpejtësi 25 km/h dhe sërish përgjatë drejtimit verior dhe veri lindor, dhe kjo do të bëjë që dallgëzimi në brigjet detare të jetë sërish i ulët. Do të njihemi tani me vlerat minimale dhe maksimale në vendin tonë, rajon dhe Europë, ndjekim grafikat. Kjo pra ishte gjithçka e përgatitur e situatës meteorologjike në vend dhe Europë. Bashkë do të ritakohemi sërish nesër për më të rejat nga moti, deri atëherë ju uroj natën e mirë.